është 3 kate. Në 2 kate ka aktivitet e në tretin pritet së shpejti. Megjithat, kjo objekt në Olpian të Prishtinës duket se po shfrytëzohet pa leje. Objekti prapameje është vetëm njëri nga pronat të cilat Ministria e Bujqësisë po pretendon se është në pronësi të tyre. Ato nuk po mund t'i kthejë vetë, prandaj ka kërkuar edhe ndihmën e institucioneve tjera. Kështu së paku u shpreh Ministri i Bujqësisë Faton Peci këtë të hënë para medjave. Prokuroria nuk ka ndërmarrë asnjë veprim për më shumë se 7 muaj, sikurse në shumë zona, duke përfshirë edhe villat në Stonkaj, që janë të ndërtuara në pronën shtetërore, po nikosisht edhe veprimtaria ilegale që ushtrohet në Ulpian, ku janë bi 700 metra katror, që disa prej bizneseve ushtrojnë afarizmin e tyre. I pari Ministrisë e Bujqësisë thotë se është i gatshëm të shkoj procedurave deri në fund, që t'i kthej këto prona. Po, unë e kam paralajmëru një ndërmarrje të aksionit, për shkak se në njërin prej takimeve që kam pas me kryetarin e Prishtinës, diku para një muaj, momentin kur unë kam shpjeguar gjithë situatën, ai ka shpreh vullnetin që ta vë në dispozicion inspektoratin e komunës së Prishtinës dhe përkundër një dakordimi që e kishëm në takimin e brendshëm edhe pas 3 shkresa ose kërkesave drejtuar kryetarit të komunës së Prishtinës, inspektorati nuk ka ndryrë. Të shtatë kërkoj informacione nga komuna e Prishtinës, sepse nuk i doli në ndihmë atij. Jemi në pritje për një takim me zyrtarët kompetent të tyre, për të marrë sqarime shtesë lidhur me kërkesat e tyre. Ua kemi kërkuar një takim disa herë, nuk kanë ardhur askush nga ta, dhe ne momentalisht nuk mund të marrim veprime pa pasur leje ligjore fillimisht, sepse kjo mund të shkaktoj pastaj vepër penale. Por cilat janë veprimet që duhet të marrë Ministria e Bujqësisë sipas njozve të ligjit? Aja njëjta duhet të nxjerrë fletën posëduese tek agjencioni kadastral dhe ta dëshmojë një gjatë të tillë që pronat në fjalë jenë pronë e Ministrisë së Bujqësisë. E kur Ministria t'i ketë kryer të gjitha procedurat ligjore, Halili tregon se sa mund të marrë kohë kthimi këtyre pronave në pronësi të shtetit. Vesh për të fillu një shqyrtimi tjelë gjysor e dan minimalisht 4-5 vite. E pastaj deri në vendosje 7-8 vite, kemi raste ku pastaj pala e pak naqër me vendimin e shkallës 2, e anë kemën në apel edhe aty 2-3 vite. Në fotografin që kishte publikuar Ministri Peci, shijej edhe objekti me qira i subjektit politik Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Por nga kjo parti thanë se shkrimi ministrit nuk ishte lidhje fare me hapësirën që e shfrytëzon kjo parti.